Shpërdorimi i detyrës është një vepër penale për cilën unë nuk kam qenë dhe nuk jam që tjetë në kodin penal të Shqipërisë, por me gjithatë për sa kohë që është, ashtu si që është shkruar, kjo është rast tipik i shpërdorimi i detyrës. Pra është rast tipik, thonë jo. Pa tjetër, sepse është ka të bëjë me veprimtari, me veprime dhe mos veprime që kanë quar në pasojë të rënd financiare. Dhe kjo është rast tipik i shpërdorimi i detyrës. Në qofë se është shkruar, në qofë se ka një arsye pëse është shkruar shpërdorimi i detyrës kodi penal, është eksakt kjo çështje. Janë eksakt këto. Tash unë nuk e di kush e ka shpërdorur detyrën, Edi Rama, Angela Gaci, apo kujto se kush. Këtë kjo është çështje që duhet ta seroj sigurisht SPAK-u më së pari. Nëse pra duhet ta eksploroj si mundësi, ka apo jo shpërdorim të detyrës. Dhe mirë si spunto për shembull nga ku zoti Manjani, se ne kemi raste konkrete në SPAK, kemi kërkuar hetim kryesisht në SPAK për çështje të ndryshme sepse ka pasur fakte publike, fakte të bëra publike. Duhet një spunto për të nisur një procedurë SPAK në një rast si ky? Jo detyrimisht. SPAK-u nuk funksionon vetëm me kallëzime. Madje, sipas pikpamjes time, ashtu si e kam lexuar unë reformën në drejtësi dhe ligjet e reja, SPAK-u është krijuar jo për të pritë denoncime, po për të filluar hetime kryesisht. Sepse denoncimet, sidomos denoncimet e natyrës politike, janë paraqitur. Po duket sikur është një lojë politike, duket se është një luftë politike. Shifini me vëmendje, Rama më njëherë ka analizuar, apo kjo është luftë politike fushata e rrallës. Sepse kjo është vetëm mbrojtje që e ka Kosovë përpara opinionit publik. Dhe për ta çmilitarizuar ose për ta çpolitizuar këtë diskutim, SPAK-u duhet filloj një qështje vetë, duhet ta eksplorojë, unë s'po them të regjistrojë një qështje ndërimisht, minimalisht, lehet të dhëna, kryon një, pra cakton një prokuror, apo një grup prokuror, është për të kuptuar se çfarë është këtë qështje, se nga erdi këtë detyrim. Cakton një grup ekspertë është për të kuptuar sa është dëmi ekonomik që i ka ardhur shtetit në kjo, në kjo vendimarrje. Pastaj bëhet një analizë e piramidës e njerëzve të përfshirë në këtë çështje. Kush u përfshi dhe kush bëri detyrën dhe kush se bëri detyrën. Dhe ja ku del një material para-prak, një brumë, po themi, për të gatuar, po për të parë nëse ka, po ja çështje penale. Dhe kjo është një gjë që i takon SPAK-ut. Kjo nuk është me kallëzim, se kush do ta kallëzojë këtë? Kush prit të ta kallëzojë? Ta kallëzojmë ti dhe unë, por nëse kemi para të vendimin, që ta marrim ta shohim, nëse kemi bërë analizë financiare, se jemi ekspertë. Po, patjetër. Pra ne kjo është, pra ne është bërë SPAK-u, për këtë punë është bërë SPAK-u, që ta eksplorojmë këtë gjë.